Kjo është diçka që ju nëna duhet ta dini patjetër. Është e vërtetuar me shkencërisht që përbën rreth 80% të trupit të foshnjës. Pastaj, pastërti që ka, bën fëmijën të rritet i shëndetshëm. Është edhe i përshtatshëm për përgatitjen e ushqimit të foshnjëve, sepse ka përmbajtje të ulët të natriumit dhe me shije të mirë e të ekuilibruar në sajet e mineralizimit. Spirit of Drini, për të gjithë.